presentation. Actually, we don't present to. Un kom vendos me shku shtëpi në shkollë. E tregom çysh u ndjet ju si familje, ose ti personalisht kur e mori këtë lajm që shtëpia e reja, e sapo ndërtune, ka mërshu për shtëpi shkollë. Un fillim më dok pak absurd, kisha të dëgjuar kur më shku shtëpi të shkollë. Edhe nuk mua, të më thon, nuk ish, nuk besojsha, dhe kështu që kur baba taj me të vërtet na bindi që kena mërshu shtëpi në shkollë, ishte fare emocioni, një përzim, nuk e deshon si do të shkoj, si do të fillon mësimi shtëpi shkoll, edhe kështu që na veç vendosëm me shku shtëpi shkoll, edhe ishëm këtu i bojtë dhe se cili përdhom mobilet edhe ta shte veshën të necit mobilet edhe boha i kthej, ki krejt, edhe po bo tha jo, tha këthejnë e tha se kom vendosëm me shku shtëpi shkoll. Cili vit ishte? Viti 1990. Kur në vitin 1990? 90, qeshur, e kia tur, po. Viti, ma cilë generata kanë studiu këtu, cilë drejtime të shkollës? A kënë shkolla mesme, shkolla fillore? Kjo, këtu ka qenë shkolla mesme, Sami Froshi, dhe një konë dy drejtime, unë konë shëqyrurë dhe matë në tërikurë, po? Dhe kështu që vitet e para më kom pak një vështërsi për shkak se ka qenë një lodgje e përmene, nuk kom një lodgje bashkë e përmene për të njën edhe dëmonë ka pos hezitin zonësave për me orë dhe në shpi shkull. A këto dita e parë, për shamu hira parë, më këtë regjistrime, këtë qështë, këtë ka ndonë të shpi? Po, dita e parë, njën para se me fillu e kanë një ndollë ato regjistrimet që jenë po për në zonësa, i këna qitë fletë sukur në shkullat që të shtetit, edhe jenë ardhë njerëz në zonësat të kam pru dokumentat, jenë regjistruhe edhe kam po emrin e vetë që është aty dhe mas një audite veç ka fillu e me ardhë në zonësat në shkull, mirë po ka po... Sa ndrime ka qenë, qështë ka qenë organizume? Organizume ka qenë ndrimi, por ka qenë pi orës 7:30, në malë u qelë shkolla, në tit ka fillu edhe derin një, ka qenë ndrimi por pi njove, ka qenë ndrimi i 2 derin 6:20, veç që përfondoj ke tugnje i fundit. A sa prafërsish në një ndrim, sa ndrim tjetër atë kujtojt prafërsish sa në zonë sa kanë qenë? Viteve 90-99 në zonë sa nuk ka posë qashtë shumë, adhe se dëmonë ka qenë edhe zitimi, ka qenë edhe frika dhe ka qenë pak pasiguria, edhe kështu që i ka posë në zonë sa në 25-26-27, dëmonë viti parë. Në klasë? Në klasë. Dëmonë një klasë? Një klasë i ka posë. Taj, do ma unë vitin e dytë veç që unë përmbosh ajo, si cilë në klasë dikon ka posë dhe në 32-33, dhe në klasën e kjo ku ka qenë kuzhina do ma unë ka posë dikon 38-39 në zonë, si në kohë se do ma unë klasa me e ma dhe ka qenë. Sa klasë e në konë brenda një orori? Brenda një orori kanë qenë 12 klasa, dhe ka qenë arhiva e dokumentave, ka qenë biblioteka, ka qenë edhe sala arsimtarve, ka qenë edhe klasa kjo dhoma e informatikës, edhe ka qenë një dhomë që u shpizua dhe për këtu revisat e këtu në zonë fat aktivitetet që jenë morë mas të mësimit. Si pas ti, ashtu që shkemi ndu ti vetë, sa shumë ka vizgohet kjo periud e shtëpi shkollë? Baba, përveç se ka qenë edhe aktivist e Levizis Populurët Kosovës këtu që ka qenë edhe e ka ditë që do të shko një ku. Baja gjetë që do të zgjotë edhe kështu që i në konë pregaditën mirë kështu. Kur është ndërtu shpia, sa prafërsisht antarë këni qenë? Të mëjtë. Për me banë?
prapërsisht 18 antorin akon, sepse baba jem edhe një miq kanë qenë bashk edhe si ndos, s'ka mujt më do, dhe nona jem edhe gruja e ojtë që n'konë mu, tra dhe mojnë akon një familje kretë edhe 18 antorin. E sa dhu ma kështu kanë qenë? Na, 18 dhu ma jam të. Edhe, përmen, 12, se më falë, 12 dhu ma. Edhe, na kena jetu një dhu në 4 ure, në pjesën atje, edhe gjysë e familjes kanë qenë jashtë, edhe na këtu për momentin kom, unë kam qenë deri kam përfundim shkollës, nona, baba edhe një motër. Tjerë të fillum veç me dorë se na kena pos pak presion pjeri policisë, kush e ka lëshu shpi në shkollë, ta na të ishëm na se kena lëshu e ka lëshu se na jena bashkësi familare, po une se kom lëshu e ka lëshu për shemëll a i migja që i kënë Gjermoni, se ka pos të pak edhe konflikte, domthon e na kompakt rrezikum, po ka dosh të zoti edhe na ka ujt. Jo më nëse në vend zëra, ka i madhe, la ka një konsiderancë vetëm Prishtinës apo ka në tua për vende tjera. Vitin 90-91 kanë qenë mësim dhënës, po kanë qenë gjysmok, sëse domthon atë deri sot ka marr atë formën atë informata se po mos shpia shkolla atëre aden ka pos gjysmo po domon një vit mas një viti në vitin e dytë që fillon tamam kështu me krit profesora domon asnjë pikë donve s'ka munguar domon krit profesora kanë qenë ti ke qenë këtu boza diktore ka dhënë anë çka çfarë roli ki po boba na ka marrë dhe na ka do detyrat fillim viteve të para dhe dytë se domon nuk ka pas as korrili nuk u kon aspek s'ka pos pastrus të klasve, as të oborë, që oborë s'ka ro fort interesant, se shumë jenë konë zënë s'kujdesëm edhe s'ka pos bërdak. E kështu që one detyrin e ku pos 6 ura më qu, me përru qojnë, me nona me gabu e ase i gurabia, me janë pru përsora, sepse ka qenë një sakrificë shumë e mojave, ata merituin më shkollë dhe heru të këti vendit përshkak se ka posë edhe të qytetit me piri Matliqanit, piri Bregudilit edhe atëre ka qenë një presion i forcave policore serbe edhe domon kanë orë kom, kanë shku kom edhe... Që ti ka dhe përvojnë rolin edhe përvojnë tune? Po, unë për vete jem qënë gjoshtë, e kom përlu qojnë, e kom po agorabijat edhe i kom prit profesorat edhe masi ka përfundue me motërën edhe me një vlo që s'ka pos nuk është shku jashtë kena marrë të e kena fshi 2 vite dhe mund 2 vite e kena fshi naf si familje kretë kena fshi e kena regullu si dhe mund viteve fillim një nullë studentat në shihre po, që ato të kështu e cik në fillim të nalejta në dhe njëtën dhe mund kjo kone ka pos ka uqa ka pos edhe së njëra që i bliti, boba një herë dhe dykon vitin 1994-95 fillu me implementimin e bonkave shkollore edhe 3 dit e 3 net kena nejt edhe i kena bo bonkat edhe kujtojt një rast, marrë kitë gjumi edhe boba nështë kime pi qaj rusit zi veç me nejt qutë edhe për me qitë bonkat edhe me orë zonësat njësit e ka posë si befasi në kontë e në zonësat edhe i mëgëzu shumë përshkak se ka posë shumë problem se të më onë një tjetër me atit vetore në këra edhe me shkru atë problem ka qenë që shë keni organizu për shumë se ka qenë shumë interesant kemi hi, kemi qitë pucat në një vend ju garant ju e keni menu që të detale në si familje ma si keni qenë për po, po, na kena posë për pjitesi edhe për puca edhe për këtë të ku mi qitë mi palu edhe gjithmonë e kena nejtë gotë edhe dhe e riso mi palu pusat, kanë dojë kaneri kanë gatru e pusat e ja ka mohë njën i tjetët edhe dëmonë po, jo si në zënës, po ata u banë si një familje jonja sepse kanë posë drejtë, për shemëll, a u konë undë, ka orë ka li bukë, së kërë shpit vetë, u konë smutë e kena gjuë, ka i kanë hukë pusat, e kena marë, e kena qumë e kërë se boba e ka posë kërën edhe na lejën edhe s'kina hezitu për kërë gjë dëmonë, na i na konë të letë me këtë shkullë su për familje, që shumë në tjilë nga ka metë në shkri ke guha shumë e mërzdes me zëmë se ishë mësu e mi po atën Vlau, ju dëmdo një këti ke orë ura 8, ka kena orë dhe na që atërën ura 8 na keni qilë dherën, kujto të rëshqit e dhera, u kujtë e rëshqit me hikit, me regull, me dherë putat, me kështjas ma ndi, Vlau, ju i bike zilës
Kena pas se dizilen me ra, edhe vlovës e domam 2 vitet e para, taraj ai drejtori avdyle vendosi e pruni korrilin, po na ato 2 vite ina knas, domam taraj na, edhe pse erdhe korrili e ken ato banën kret, tamam si shkolla, pe të vishëm këtë, se s'mojshme më duru me nejt, me shumë arbe nejt, me presora dhe me këshyr, qka dohet edhe kena pas obligim se baba ka qenë. Shefi logistikës të qykës edhe ma shumë ka nejtë për qykëja istikame dhe për bartjen e armatimit që avodit e na jena konë gjithë mund këtë të kujdeshëm po edhe në zonësat jenë konë shumë kujdeshëm edhe ka pos dirën qilë ka pos kjo pisa a nej, ka pos u konë PEM edhe du mon aja pisa a nej u përdur edhe për aktivitete sportive u përdur për me nejtë për shumë edukat fizike po se po edhe u përdur më ullë gjysore kër u konë pushimi i ndarë i nullë po interesant shumë qka u konë një kulturë qka u konë një respekt ndaj neve e u konë kur për shumë ka pos pëmë edhe nuk u shku me nuk parë më thonë a bën me nuk atë a i baba jo të ke e unë e këmilë për juve hani meni s'ko adhe në du mon sakrifica edhe si familje ka qenë për profesora, baba 2 vitet e para, ka fost që profesora t'i nkonë gjendje të njerushme, gjendje ekonomikën e kam pos shumë kese dhe baba filloj 2 vitet e para, po du e i ka pagu, edhe në maunën e shtike deri vor, ja për shtike ka i kotë të tërshi edhe mja dhom profesora pak dhe ke, mja dhom dhe ke një forse, një mes për para për me shku për para këtë procesin edhe mos përmbetëm gjysë se na veç henëm në atë fazin do mon, na nuk ishëm rapa e dishëm në presionin, e dishëm rezikin po baba nuk ka të lëru për kur në gjuhiq do mon, na ka shti krej dhe angazhim po jo që jena kona vesi familje po e kena posë edhe mizalort sot adite janë shajat e luftë të shambull që këtu këtë edhe kërë... Mi gjallarë të ju jetë anë shumë... Shpi po ekonomikin, edhe ata, dëmonë, shkolla ekonomija edhe gjimnazit, dëmonë, kanë... Këtë kanë operuën... Pse, dëmë të një kini bëjmë në Alia, pse Hërtic? Hërtic është katun dhe kujnë Alinë. Nuk Alinë baba edhe babëgjyshe, dëmonë Hërtica është katun dhe i babës edhe i babëgjyshe ku kanë lidi. I rri edhe pëj ati katun dhe familës Hërtica. A li ju e kje është. A keni kontakt me ish në zonëca që kanë qenë këto? Po, kontakti mas shumëti që kemë me zonëca, kemë me lindën, nitën, falenderoj shumë, po kemë... Shka ka nërë në jetë me vizitu? Që që, përpos linda edhe nita... Linda me vjetë? Me vjetë, është piri që... Unë e mas lukëti që qështojnë ka ardhë dhe ka vizitu e ka pru e studenta, ka pru e gazetare, ka pru e gjithë shka. Unë i falenderoj shumë nitën edhe lindën. Ka pos edhe Valen Morati, ka pos një iniciativë për me bo gjithë shka se mu adem këto vite, po him vezë vite 21 edhe tash vesë sa kam fillu gjithë shka me merimetu, se dheri në atë ku është veç kërë ardhën pytje zgjevjet vota, e këtu pojë, në ardhën. E që shqipën kjo ju vëmjënjë, që veç tash kam fillu? One, po të kalëzoj, one përshkak se ka shumë vizitor, turist shumë, vinë e vizitojnë, ka njerës që i pinë fëmijën e vetë dhe të heziton fëmija me i kure shek shto, dhe thot jo, mam zdu me i, thot se është pasiguri. Edhe u mu në ndina, kam një knasi përshkak se nese kur do të rëgullohet, do të vinë halo ma shumë edhe do t'jenë sigurët edhe nuk do të nënqmuëm edhe natë pak si familje, se gjithë mund sërje në orë kam thonë pëse për e kanë longë kështu, pëse kështu, pëse kështu, kur i kom të regu që investime. Kur e kemi bu e që ato adeshta me të pytëm, dhe më njerë mas luftës është kallë, në gjatë luftës, gjatë më vendimi shpia është kallë, në dështë aqatë momentin kur e kallë shpia, dhe ju spegu studentëve. Shpia o kollë me 24 mars i në konë bombardimet, me 4 prill na i nga dollë piri këtë. Në atë ku, ka qenë atë dite, ka qenë dhumat i në konë pëllot me refugjat. Dëmonë, viti 1999, gjëzimeturi i parë ka përfundu, e përfundon, e gjëzimeturi i dytë jetë mangu, përshkak se veç vike situatë... Cira ka qenë dita e fundit e shkollës, apo të kujtojnë? Dita e fundit e shkollës u konë... E kam të qenu me, po... Qashtu e si përndohë 21-22 mars?
Jo, dita e shkollit. Kuaj dita e fundit, po kështë që po të kujtuat për ditë e fundit, para se me bombardimet. Po, baba ka orë, tha, onën tha, du më shku mi thonë me ndërprim simin, se është rrezik, munën më në ndodhë, su kur të familja jashore më në nëzonë, me nëzonëca me kretë edhe munët më bo një hataj madhe. Edhe ka thirë drejtorin edhe ka thonë, drejtorit që duhet qa për ta mërmene, po edhe drejtori e kishë posë dërmend për me ndërprimësime, se veç e pajke që edhe në Prishtinë ka filluaj rëziku me u shfoqë baja gejma. Na edhe baba dhe të nesrit, tha, më nëzonëca nuk do të vijë në shkullë, tha se e kina morë qashtu, tha se është rëzik. Më të vërtit ju më nje, më u është pak, baba filloj me qajtë, e u mesionun, po edhe na, edhe kështu që të nesit ka nërë refugjat piri, anës Drenicës, pionës të Rërlonit edhe të mohon, bon ka të vesë shien që jenë e për skuta që ju duf mi hikë edhe mi janëshu edhe refugjate. Ka qenë Flora Brovina aktë që nga ka mojtë mledhi për qysh më silë për të plagosit, da e të sini që aftë për mledhi ka qenë. Dita që u kallë shpia ka qenë 4 prilli. Dhe mohon a dite... 1999. 1999 ka qenë kër u kallë edhe unë e këmë dosh me ingjizu edhe ka orë bova më banë, hadi me ingjizu po... Që ka ndodhë para se mu kollë? Para se mu kollë, jenë kam refugjat edhe ka honë bova shkothu i refugjatve du të me lëshu shpi në shkollë me në erën se është rëzik se vishim pi anës tjetër paramilitore, ushtri, me në nëzëm edhe me dollën në rrugë edhe i në kam vishën e bova dhe nona edhe bova ka posë dokumente edhe i ka morë edhe i ka shti një pëmë edhe i në orë bashkë, tretë, këna dhonë cili tjesë më gjollë, këtë janë dokumentat, këtë edhe i në përshëndit, ka kojtë boba, ka këmë këmë kojtonë edhe i në domë, mos të këmë po, edhe këtë ka bobo një luftim piri, një mledve, diri, në mromje, se ka posë, është historia edhe bunkere që këna qenë në bunkerë, atë të dikon 500 viti konë, edhe unë nuk e kom ditë, unë i më dalë mi e marë me një gjizue edhe ka ranë një granatë edhe më ka plagosë këtë kohë edhe kom shku në Macedoni edhe jëmë mjeku u ka një... Që e ka qenë që ti e plagosë që ditën që u kallë dhe shpia? Po, u kallë shpia, po që ditën u kallë shpia shku edhe u ka një... që më thonë një histori shumë e ndeshme se boba më ka po, e ka menuk që më ka në mynë, taj u shku e në shtri, edhe taj erdhë u shtrija sërbë u vendosë këtë, dhe e rritë ditë në shlirimit, nuk ka liviz. Këtë jenë vrohë 8 polis, foti ka dorë që në asë një asinë në konë vrohë, ka posë plakusjes, dhe ka posë e boba e posë, që tha nuk e lëshoj, tha se e di që ma kollë në shpil, por nuk du tha me kollë ata që ishdoj vetë, edhe ka në liftu nga ditë. Edhe i nërë forësa në të mbejtë nësë, në kanë zirë për i bunkeri, edhe drejtë në trenë edhe në Macedoninë në shku. Në momentin që shku në Macedoninë, a me nëtë që keni më këthuja 5 shpi këtu, edhe keni vazhdu mësimin që keni vazhdu, apo keni thënë që po shkojme s'kemi më këthuja? Jo, është që kërë në shku në Macedoninë, unë e posë komë në Kladosë edhe ju mirë me komë, po ku jëmë taku me kojshi, me krejtë, edhe unë nuk e këmë ditë boba është gjallësit, edhe unë dojshë amë posë lidhje me bobën, edhe shumë zonë sa i këmë taku që i nga kry shkollën, edhe i në konë gjithë punë për krojët familjës tërë, mirë po unë e këmë ditë, që se mos mojët, se do morën me që e poshë që shpia u kallë, po edhe pse u kallë, edhe pse atë e këmë posë një dje, një krenari që gjeneratat, ato që i kanë mësu edhe i ndalë pisoj, nuk i në asemilu edhe do më ndë aja ndra Miloše Ivane nuk realizun. Ajo në kohë. Kërë një këthy, më ndej, vendimin për me bukullimin, për shumë, që ka qenë bisedave të qasoj? Pse keni vendus ju, se të gjitha shpijë se kanë qenë objekte të ndryshme, rafër 3.000 të ndryshme, jo krejt shpija si ju, rrasi ju është maj veçan, po kanë qenë rrët 3.000 objekte në për Kosovë që kanë shërbysi shpij shkolla. Këtë jënë këthuj ma ne mas luftës edhe kanë renovu, kanë bo, ju keni vendus me rrujt. Pse keni vendus me rrujt? Po, shë qa, kjo shpi shkollë u vendohë sepse mu shkollu dhe gjenerata një shpi shkollë
do mon në kohë të luftës në okupator fund serb është shumë e madhe edhe kështu që baba nas kena na jena kon familje madhe 18 antor se do mon mas luftës më ne rikthyen në familja edhe do mon 4 dhoma kena jetu edhe na kena mujt me prish edhe me maru po jo na ja kena lënë shteti sepse kjo shtëpi shkollë ka një domethënie të madhe, ka një histori, një bagazh të madh që ja vlen me u krahasu edhe me muzet përparshme. Edhe kështu që baba vendosi tha jo se unë du me lanë shtëpi muze edhe u shku e ka bërë kërkesën në komunë aty, ka unë du me au falë edhe ju merrni me ta. Viti ka qenë 2001, filloi pak me u shkatru bishin këto tullat se ka qenë një ndërtim shumë i nivellit lartë, domthonë, ndërtim shumë i shtrejt, shumë i mirë, domthonë, i sigurt që ai çka kanë djue me si gulinova aty dhe shumë pak e kanë rrezu. Se domthonë ka qenë një ndërtimet më të forta, se babën e kam arkitekt. Edhe kështu që e kena marr ka thonë 2002, edhe i ka thonë vllavit baba, apo shkon mi thon komunës, a ju lutna po vini mja bani çare. Ne mbruroj se veç kjo po shkon të shkatru. Edhe nuk kena pas kur farë përgjigje atë dhe atëre baba me forca tona e kena po këtë mbrurojën e kolmet edhe për me mbrojt edhe mos me pas dëndime. Se për edhe atë vit të kishë lonë baba, aja veç filloj mu shkatru e krejt. Edhe ishë rëzik për familje, se domon kishë na tash se e kena izolu, kështu, e kena rrua, po tash fëmija veshën, e shukohen shumë rëzik, për shamo. Veshën fëmija. Me kolapsu shpia. Me kolapsu shumë. Po, do është i zuti mirë, tisa. Tash ti qajnë pritit për muze? Qka prit një ju? Qka prit një banë muze këtu? One pritjet... Qa prit një që me reprezentu? One sa intervistat që komonë, gjithmonë e kanë pas këtë pytjen linda që po ma banë. Unë shumë jëmë kanë dëshpëru, shumë qatë që jëmë dëshpëru që shumë intervista i këmë refuzu. Pse i këmë refuzu? Përshkak se mu nuk mu ka dok interesantë në sot intervista këmë bo edhe apel, që letë restaurohet, letë ndreqet, letë bëhet komplet që shi ka i e një muzeu, se përshkak të shumë vizitorë që i vinë edhe pyqin e parë si t'hinë, edhe shumë pasigurinë dhe këthejnë mrapa dhe thujnë nuk për një në cikort. Mun ka dodhë dhe raste, dhe zdi a i ku ka dhullë nda usirë, ka nërë dhe studenta pili Sërbis, dë studenta, me dë Amerikane, i ka pru pi Prizreni dikush i truje, dhe ishë nërë me kamerë dhe mu qasë që i e këm një shumë vetën keqë, shumë e këm një vetën keqë, edhe se tash Amerikanja për më vërë tha, me posë, t'i kun kem 10 studenta, me kom thot një serb student ose sirbe dhe të qaj ban. Shuj, dëshëroj misteriorve, e përshëndeti, thash edhe kam deni, thash mi a kalzu historin, e shpi shkull, thash se aje studente, thash që përqe nuk ka faj, thash, edhe kështu që unë e thash i dëshëroj në zonë. Edhe më ka ko baje Amerikonja për qofe, adhen si jertë mi shumë. Thash unë, së një u rritje, thash unë edhe gjmune ty në vedi, edhe pyqin edhe o jenarda to aj studenti edhe studentja mu kam prezentu Danila dhe Danilo e kesh posanë edhe bashkë Beogradit që shikon edhe ja kom spjegu historin në fund ma kam bo pse nuk është i restauru edhe pse nuk është po muze pse e kini lonë këtë gjendit mirë kushme për mu kom shumë e si kreshma që 22 vjetë a i biki që atërë 18-19 vjetë se para pandemisë, që atërë kur filloj pandemija, ata kërën 7-tur, edhe 10-tur vështë filloj taj pandemija, mu shumë jëmë një keqa, shumë e këmë një vitën keqë. Pse nuk ka do shumë punë kja, nuk ka do shumë punë, ka do shumë vetëm me bo të amanë që me hi njerëzit, që në thomë, së gortë edhe mësë me po stutë edhe me adin, po deri sot jo, tash e mas të këshyrum, besoj që jënë të përnu, jënë të angazhu, jënë të i kanë qitë pikat ato, pak përdo të neve me prish zidin me zxenu, përshkak se ajo pjesa 3D që bjenë
ma ne nuk po, nuk po shumë gosht. Edhe kështu që është një projekt shumë I mirë, edhe jo që kam u po 3D, po për e zbukuron edhe këtë, edhe do t'jetë edhe një kafe aty, e kam mm-hmm. bon projekt, urë se do t'petë këtë, se krejt e këna ku këta dhe I me ndreqë, do ma në kjo pjesë u kone jona, po baba e ka falë, komunës, ardhë I ka falë, urna, mere. Jena ardhë, jo, po dojna sa so pare, thani, jo, mere, në urnëne, po nëne, edhe kjo pjesë krejt edhe këtë e ka falë, edhe kjo t'u për shemë, ka posë për shemë, kur kam ba gjirime, që kam ba një pjesë të atërore që ka qenë, ma në oda o koncil, është, për krejt kush kohë që dënë me bo film, dokumentar, do së qka, aja është duhet atë, ta në atë mirat janë edhe baba I ka liru këtë sene. Edhe shumë një në qudit njerëzit, adhen, si dikush të të menzis prep, të të po të ashet, po ju, baba është, aje plok të ashet edhe pak o smut, po, aje ka, e ka kalzu vetëm, edhe ne si familje jemi shumë krenarë, dihemi krenarë, Edhe sot thot me ardha pet I shoha në vjen thot, a pet do ta shoj. Thot mu nuk më intereson qeveria, nuk më intereson, mu më intereson në shkollimi, in, aty në nxonca edhe ecja për prova. Nuk më intereson thot tjetër. Mendi shumë atë.